Tema ishte, ju jeni populli perëndisë, nga letra e parë Shëmpjetrit, kapitulli parë 19. Kjo ishte? Ajo është një letër, ndoshta ju e keni diskutuar, që është shkruar në Rom nga Shëmpjetri, nuk dihet viti i sakt, por padyshim që deri në vitin 67, sepse sipas traditës në atë vit u kryqëzua në kodrën e Vatikanit. Arsyeja që shkroi atë letër ishte sepse Shëmpjetri kishte përhapur krishterimin në pjesë shumë të madhe të Azisë Vogël, në pjesën veriore, dhe ajo kishë ishte në persekutim. Dhe i shkrua një letër për t'ju dhënë shpresë, për t'ju treguar për çfarë ata janë thirrur. Që të kuptohet letra, duhet lexohet e gjitha, për të kuptuar pjesën e veçantë. Po ne do të dalim te kjo pjesë, sidomos tek vargjet 9 dhe 10, kur Shëmpjetri me disa epitete shumë të bukura i përshkruan kishën e re si një popull i shenjtë, popull i perëndisë, një priftërim mbretërore. Dhe të gjitha këto tregojnë cilësinë e të qenit të krishterë. Por zakonisht ndodhin dy gjëra që pengojnë ose na pengojnë neve për të kuptuar shkrimin e shenjtë. E para është kur kujtojmë se e dimë. Ja, ndodh për shkak të lexohet Ungjillin kish, ata që nuk dëgjojnë, shpesherë janë klerikët, ata që punojnë kish, asnjëherë se dëgjojnë, sepse i duket sikur e dinë. E ky është i kurth nga iliku. E i kurth shumë i rrezikshëm shpirtëror. Ardhja në kish shpeshherë mund t'i japi përshtypjen se kur të jetë në rregull, se kur bën një jetë shpirtërore. Dhe në fakt biseda shpirtërore janë shumë pak. Mund të jenë biseda kishtare për priftin, për dhjakun, për kishtarin, gjëra probleme ndryshme, po jo biseda shpirtërore. Dhe kjo vjen sepse krijohet një familiaritet. E Shën Vasili i Madh me drejtë thonte që familiariteti sill përbuzje, ti nuk i kushton më rëndësi. Bëhet predikimi në kish, ata që nuk dëgjojnë janë ata që duhet dëgjonin më tepër. Kleri, shërbësit në kish, katekistët, ata nuk dëgjojnë fare, sepse i duket sikur e dinë. Ne na duken shumë gjëra që sikur i dinë, po në fakt nuk i dinë. Dhe Ciceroni tregon një histori shumë të bukur. Thotë që kur tirani i Sirakuzës pyeti filozofin e vjetër Simonidin, i tha: "Çfarë është Perëndia?" Edhe u mati përgjigje, pastaj ndaloi. Tha: "M'jep një ditë kohë." Ditës tjetër i tha: "M'jep 2 ditë kohë." Mbas 2 ditësh tha: "M'jep 1 javë kohë." E tirani i zemëruar i tha: "Ti kërkon tallesh me mua?" "Jo," i tha. "Po sa më tepër rrie mendoj, aq më tepër kuptoj që nuk e di se çfarë është Perëndia." Të gjithë ne e njohim emrin Perëndi, po nuk e dim se çfarë është Perëndia, nëse nuk e kemi përjetuar atë. Të gjithë e dëgjojmë në fjalën Zot, po shumë pak e kuptojmë se çfarë do thotë kjo Zot, sepse nuk arrim dhe nuk dalojmë të meditojmë. Arsyeja përse festat e mëdha krishtare paraprihen me ikreshëm është pikërisht kjo gjë. Kreshme nuk është një dietë, as nuk është një magji, duke kontrolluar ato që mos ka ndonjë përqindje. Kreshme është një periudhë meditimi. Ndalimi i ushqimeve të forta është pikërisht për t'i dhënë një forcë akoma të madhe jetës shpirtërore, që për të kuptuar se çfarë ne festojmë. Nëse ne nuk kuptojmë se çfarë festojmë, ato festa s'kan më ne ishte po njësoj si që festonin dikur një majë. Vetëm thjesht mbledhu për të ngrënë. Ndalimi për të medituar është i njerëzve që realisht po kërkojnë diçka. Nëse ne nuk jemi në kërkim shpirtëror, nuk të ndalojmë këtë fjalë. I lexojmë disa herë, po prapë nuk ndalojmë atje. Prandaj dhe është shumë e rëndësishme që të meditojmë se çfarë duhet thonë këtë fjalë për ne. Çfarë do të thotë fjalët që ju jeni i kombi shenjtë? Kjo është diçka jo e re në shkrimin e shenjtë, sepse në dhjatën e vjetër, në pothuajse në pjesën më të madhe të librave, përmendet kjo gjë, që Izraeli ishte një kombi shenjtë, i zgjedhur nga Zoti për të bërë një jetë ndryshe nga kombet e tjera, për të adhuruar e për t'u falur Perëndisë vërtet, në frymë dhe në të vërtetë. Dhe fjala e shenjtë, siç ka në gjithë gjuhët e botës, ka kuptimin e dikujt që është ndarë nga pjesa tjetër. E ku thotë që jeni i popullit shenjtë, do thotë jeni i popullit ndarë nga pjesa tjetër. Pjesa tjetër në kuptimin fizik, në kuptimin shpirtëror.
Eu nuk mund vazhdoni më thot, edhe Shëmpjetri shkruan me njeriu në vjetër, me shpifjet, me hipokrizit, me gjithë shka tjetër që shkatronë shpirtin njeriu. Pa duhet bëni një jetë tjetër, duhet të ndryshoni, sepse të gjithë ne jemi thirrur për të ndryshuar. Dhe këtu është kurthi tjetër shpirtëror. Shon shumë njerëz, e sidomos e dëgjon shpeshherë në kishte, nga njerëz që vinë vazhdimisht, thonë, ja, shumë mirë, thotë, që janë shenjtë, të shumë, pa ne nuk jemi shenjtë, për të justifikuar që nuk bëjnë shumë gjëra. Nëse nuk je bëu i shenjtë, Krishti erdhi për të në ndryshuar në, asë nuk erdhi për në zbavitur, erdhi për ndryshuar natyrën tonë, e çdo njeri nga ne është i thirrur për të ndryshuar. Nëse ai nuk përpiqet për ndryshuar, do thotë që ai nuk po kërkon diçka më. Besimi i tij është shumë i sipërfaqshëm e nuk do të sillen ai dobi. Shërimi është kryesori në jetën shpirtërore. Se çfarë është një shenjtë? Një shenjtë është një njeri i shëruar. Zoti erdhi dhe mori natyrën tonë të rënë, e të smurë, për ta shëruar përsëri. E shenjti është pikërisht ky person që e njohu sëmundjen e tij. Kuptoi që diçka nuk shkonte mirë brenda tij dhe u përpoq të merrte mjekimin. E ka marrë mjekimin seriozisht, e mand mjekimin të shëruar. E ky është një njeri i shenjtë, njeriu që është i shëruar. Për sa kohë ne që mendojmë që shenjtët janë diçka tjetër, s'kemi lidhje me ta, ne mundohemi të justifikojmë veten tonë. Se këtë dëgjuan shpeshherë njerëzit dhe përmendin vazhdimisht. Është shumë mirë thotë në gjithë, por të shikoa e gjeni një arsye. Te ky pori tregon që ne nuk e kemi seriozisht atë gjë. Krishti erdhi pikërisht për gjithë secilin nga ne. Prandaj dhe Shën Pietri i drejtohet atyre thotë ju jeni një popull i zgjedhur, ju jeni një popull i shenjtë, jeni një popull i Perëndisë. E ti je populli i Perëndisë do thotë që ti fillon dal ngadal procesin e shërimit. Por kurthi që sikur ne i nderojmë më shumë shenjtët, sa që nuk krahasohemi me ta, e kjo është një pseudo prunësi. Dakord, nuk mund të krahasohemi me ta, e mund të jemi shumë poshtë, po të gjithë jemi thirrur për të bërë të tillë. Qysh në dhjatën e vjetër Zoti i drejtohet popullit të Izraelit dhe i thotë: "Bëuni të shenjtë, sepse unë jam i shenjtë." Çdo i krishterë është thirrur për të bërë i shenjtë, e çdo i krishterë është thirrur për të ndryshuar. Dhe shpeshherë dëgjohen disa shprehje që janë antikrishtera. Më e përhapura është kjo: "A unë kështu e kam tipin, nuk ndryshoj. Unë, nëse ke kështu tipin, ndryshoj. Krishti për këtë erdhi, mori natyrën tonë për të na ndryshuar. Nëse ti nuk përpiqesh për ndryshuar, ti s'e pranon më Krishtin. As mund të quhesh më dot i krishter." Prandaj them që këto thënie nuk janë të krishtera, po përsëriten vazhdimisht edhe nga të krishterë. Ne të gjithë jemi thirrur për të ndryshuar. E kjo është shumë e rëndësishme për ne, sepse vetëm kjo mund të na japin e forcë për të përpjekur. Se ndryshimi nuk do ndodhi me magji, do ndodhi duke u përpjekur. Do ishte shumë mirë që të ishte një vaksinë që të bënim atë të ndryshonin për një herë, por nuk ndodh ashtu. Procesi i shërimit është një proces i gjatë shpirtëror. Madje në Ungjill thohet: "Lum kush do duroj deri në fund." Që do thotë që ky proces i gjatë kërkon përpjekje deri në fund. Mund ta fillosh shumë mirë dhe mbaron keq. Mund ta fillosh keq dhe ke mbaruar mirë. Ja kemi dy personazhe të dhjatës së Arenës. Juda e filloi shumë mirë. Ishte një nga 12 apostujt, një nga të zgjedhurit, po se përfundoi mirë. Shën Pavli e filloi shumë keq, duke përsekutuar të krishterët, po e përfundoi shumë mirë. E thotë: "Luftën e mirë thotë e luftova." Thotë. Sepse kjo kërkon një përpjekje të vazhdueshme, nuk është diçka që ndodh një ditë e dy ditë, është një proces shumë i gjatë i shenjtërimit. Por që të kuptojmë shenjtërimin, së pari duhet të kuptojmë që jemi të smurë. Është diçka që unë e përsëris shpesh. E përsëris sepse është shumë e rëndësishme. Ja përsëris vetes time, publikisht, shpesh edhe privatisht me njerëzit. Problemi jonë kryesor është që ne nuk mendojmë se jemi smurë. Shumë pak njerëz mendojnë që ndoshta janë të smurë. E mendojnë që nuk janë të drejtë. Pjesa më e madhe mendon që është e drejtë. Ja dëgjoj të gjithë konflikte. Gjithë jep drejtë. Ai mendon se shumë i drejtë. Gjithë jetën mirë kanë bërë. Jeni dëgjuar këtë shprehje vazhdimisht. Se kemi përdorur edhe vetë sa herë. Kjo do të thotë që ne nuk kemi një besim të thellë, por shumë të sipërfaqshëm. Prandaj dhe Shën Isak Siriani, edhe është një episod shumë i bukur ky,
sim, për qenë të përsëris të atërgoj, provokon të nëzënsit e ti dhe i thonë të këto fjallë. Ju me ndoni që Perëndia është i drejtë, dhe gjithë përgjigjeshin po, këj thonë të jo, atë shtangeshin, si ka mundësi që Zoti Perëndia nuk është i drejtë. Edhe Shënisaku vazhdonte, po të ishte i drejtë, ju dhe unë do ishim tani në ferë, Zoti është zëmër dhëmshur, që do thotë Zoti na donë, jo sepse ne jemi të mirë, po sepse ai është i mirë. Në mbështetë në ndimon, jo sepse i meritojmë, po se është zëmër dhëmshur. E njëriu kur fillon kupton këtë, do filloj të kuptoj edhe procesin e këthimit, e do indize dëshira për të ndryshuar. Përsa ko mendojmë që jemi të drejtë, e përsa ko mendojmë që jemi në regull, dhe thotë që diçka nuk shkon. Shenjtorët e kuptuan atë gjë. Prandaj edhe luftohen ai shumë për të shëruar. Kur etrit e kishës e quan në kishën spital, pikërisht këtë do të thotë. Në spital shkojnë të smurët, nuk shohin ato që janë shëndetshëm. Biri i njeriu, thotë Zoti, në ngjill erdhi për të mëkatarët, për të smurët, thotë. Të smurët kanë nevojë për mjekun. Për sa kohë që mendojmë që jemi të shëruar, nuk do të dëgjojmë porositë e mjekut. E mjeku shpirtëror, që po flasim ne, është Jezu Krishti. Nëse ne do kuptojmë që jemi të smurë, pa dyshim që do fillojmë të marrim mjekimin. E marrja e mjekimit është shumë e rëndësishme për gjithë secilin nga ne. Sepse pa mjekimin nuk mund të shërohemi dot. Edhe fjalët e Zotit nuk janë vetëm thjesht dritë, ose që shkruan psalmisti kandil në këmbët tona, po janë dhe një mjekim shumë i fortë për të shëruar. Po që të shërohemi, duhet të zbatojmë ato fjalë. Sepse nuk drejtësohet, thotë ai, dëgjuesi i ligjit, po zbatuesi i ligjit, shkruan Shën Pavli. Nëse ne e dëgjojmë Ungjillin, e nuk e zbatojmë në jetën tonë të përditshme, do thotë që ne nuk e besojmë. Sa mendoni ju për shkakun dikush që është në Janie, e po i thon po mbytet Ania, ai po flen, e thotë po, dhe kthehet në krahun tjetër. Ka besuar ai që po mbytet? Jo. E njëjta gjë ndodh edhe me ne. Për sa kohë që ne nuk i zbatojmë ato fjalë, nuk i besojmë. Ndoshta mund t'i pranojmë kështu në mënyrë të përgjithshme, po kur vjen puna tek jeta jonë personale, te veprimet tona personale, nuk i zbatojmë. E atëherë gjejmë të justifikimet. E pa ne nuk jemi të shenjtë si ato. Dhe duke thënë këtë gjë, ne kundërshtojmë edhe Ungjillin, kundërshtojmë edhe fjalët e Ungjillit, kundërshtojmë edhe letrën cilët ju keni folur, ku Shën Pjetri shkruan ju jeni një popull i shenjtë. Dhe për ju që jeni familjar, është shumë e rëndësishme kjo gjë. Sepse nëse nuk ndryshoni ju, as fëmijët tuaj nuk do ndryshojnë. Shën Porfiri, Kafso Kaleviti, shkruan diçka shumë të thjeshtë, sepse gjithë shkrimi i tij është shumë i thjeshtë, por shumë i thellë. E kjo vjen nga i përvoja thellë e tij shpirtërore. E thotë kështu: as disiplina e fortë, as lajkat, as kërcënimet nuk do i mësojnë fëmijët tuaj. Ajo që do i mësoj është ju. Ajo çfarë jeni ju. Edukimi, shkruan ai, fillon thotë shumë shpejt. Fillon që në barkun e nënës kur zihet fëmia. Nëna e ndjen thotë ankthin, stresin që kanë të rriturit dhe ai ankth dhe stresi transmetohet dhe fëmisë. Që në vitet e para fillon edukimi i fëmijëve. Sot për fatin tonë të keq, në përgjithësi pjesa më e madhe e prindërve, nisur ndoshta nga dashuria, nuk përpiqen që fëmijët e tyre të edukohen të shenjtë, e të bëhen të drejtë, po të jenë të suksesshëm. Të bëhet një person i rëndësishëm, një profesion shumë i respektuar, pak njerëz duan që të bëhet i shenjtë. E mos të duash që të bëhet i shenjtë, thell do thotë që nuk e do fëmin. Kur Solomoni shkruan tek proverbat e tij, që do thotë që kush kursen disiplinën, fjalë për fjalë është kush kursen shkopin, po shkopi simboli i disiplinës, janë kuptimi për të rrahur. Kush kursen shkopin, thotë Solomoni, e urren fëmin. E thotë nga i përvoj e thell, e nga detyri shumë e madhe, sepse duke i përgëdhelur fëmit, ju nuk i ndimoni. Studime të rëgojnë që fëmit e përgëdhelur janë më të prirur të thyen shpirtërisht, edhe nga ana shpirtërore. Shumë fenomene psikotike ndodhin pikërisht sepse janë përkëdhelur. E çdo njeri i përkëdhelur
bëhet egoist. E një egoist nuk I do njerëzit e tjerë, më. A I do vetëm veten. Nga përvoja që kam unë, përvoja shkurtër, fëmijët e përkëdhelur nuk I duan as prindrit, po I manipulojnë. Dhe I duan vetëm thjesht sa mund të shërbejnë atyre. Fëmijët që janë rritur me disiplinë, me dashuri, edhe mësuar në rrugën e shëndetërisë, ato do I duan gjithmonë prindrit. Dhe duke dashur prindrit, ato do të kenë një dashuri edhe për Zotin. Sepse dashuria o është ose s'është. Njëri që nuk do asnjërin, nuk e do as Zotin më. E një egoist nuk e do atë gjë. Prandaj dhe etrit e kishës e theksonin shpesh këtë gjë, që e kundërta e dashurisë nuk është urrejtja, po është egoizmi. E nëse njëri u mendon vetëm për vete, është shumë vështirë për te që të bëhet një I krishterë. Një krishterë nuk mund tjetë vetëm. E përsërisë shpesherë me njërës të ndryshëm, një thënie të famshme Tertullianit, që në shekullin e dytë, thotë shu, unus Christianus, nullus Christianus. Një krishterë vetëm për vete nuk është I krishterë. I krishteri është pjesë një komuniteti, sepse natyra njerëzore në vetë vete është një natyrë komunitare. Ne nuk jemi krijuar si individ të vetëmuar, po jemi krijuar si individ pjestar të një komuniteti. I gjë që do thotë ne kemi një përgjegjësi dhe për njerëzit rrotullnesh. Dhe pa dyshim që qeliza e parë është familja. Njëri që nuk do doj familjen e ti dhe njerëzit e familjes ti, pa dyshim s'do I doja së të tjerët. Dhe mundoni që fëmijët I edukoni me ndjenjë përgjegjësisë dhe sidomos që të bëhen të shenjtë dhe të drejtë. Sepse nëse bëhen të shenjtë dhe drejtë, ato kanë arritur suksesin më të madh. Sepse kush është kulmi I suksesit? Është një pyetje në filozofi që quhet më e mira e madhe. Më e mira e madhe është kur njëri bëhet I shenjtë. Njëri I shenjtë do thotë njëri I plotësuar, njëri I shëruar. Nëse ka realizuar këtë, ai ka realizuar gjithçka tjetër. Sikur asgjë tjetër mos fitoi përveç saj, ai ka fituar të gjitha. Besimi jon I dobët na bën që ne përpiqemi shumë për gjërat e tjera. Dum që ata të kenë një punë shumë të mirë, me pagesa shumë të larta, pa menduar për koston që mund të ketë kjo gjë. Se mund të kesh shumë gjëra, por nëse nuk do kesh këtë, nuk vlen ato gjëra. Për sa kohë do e kemi këto? Në tregohet një episod shumë I bukur, I rëndikoja, thotë që një mbret, takoi njëherë një eremit shumë të madh, I cili jeton të një shpellë, dhe hante njëherë në ditë bukë, thatë me ujë. Edhe u dhims. Dhe I tha, e madhe është sakrifica jote. Dhe kjo përgjigj jo, thotë, sakrifica jote është shumë e madhe. Si qenë ka sakrifica ime më e madhe, thotë, unë jam mbret, thotë, kam gjithçka që më duhet, çdo gjë tjetër. Por ti, thotë, ke hequr dorë, thotë, nga gjërat e përjetshme. Unë kam hequr dorë nga gjërat e përkohshme. Se sa do që të jetojmë në jetë është e shkurtër, nëse ne humbasim jetën e përjetshme, kemi humbur. E nëse fitojmë në jetën e përjetshme, sikur gjithçka që kemi humbur në botë, kemi fituar. Dhe kur apostulli na porosit ne që jeni populli I Zotit, pikërisht këtë gjë do thotë. Duke qenë populli I Zotit, ne jemi thirrur për të shenjtëruar. Jemi thirrur për të ndryshuar në një përpjekje të vazhdueshme. Betejë nuk është e lehtë. Pasionet e ndryshme të njerëzit nuk luftohen lehtë. Drejtimi nuk është shumë I lehtë, sepse natyra jonë është shtrëmbëruar. Dhe vetëm duke kuptuar ne se çfarë ka bërë Zoti për ne, do e duam akoma dhe më shumë. Kur themi ne që Zoti mori natyrën tonë dhe drejtësoi, gjithë bien dakord. Po pak ndalojnë e meditojnë çfarë do thotë realisht kjo për ne. Kjo do thotë që tani është e mundur që ne të ndryshojmë. Ne nuk mund ta realizojmë vetëm nga vetja jonë, po me Zotin pranishëm, ne mund të realizojmë atë gjë. Sa do vështirësi që të kemi në botë, nëse Zoti do jetë I pranishëm, ne mund të realizojmë atë. Zoti nuk në ka thënë që s'do kemi vështirësi. Ma dhe në gjithë thotë hapur, në botë do keni shtrëngim, po kini zemër, unë e munda botën. Gjë që do thotë, nëse Zoti do jetë I pranishëm, kjo gjë mund të realizohet. Ashtu si shdrejtoj atë gruan që ishte kërrusur për 18 vjetë, Ashtu dhe Zoti drejton çdo natyrë tonë të shtrëmbëruar. Por ne duhet ta lejojmë Zotin që të hyjë brenda nesh. Jemi ne pengesa më e madhe. Asnjë gjë nga jashtë nuk mund ta dëmtojë ne.
Armiku më i madh i jetës shpirtërore është vetë njeriu. Vetëm ai mund ta dëmtojë atë. Nga jashtë nuk mund dëmtohet kjo. Zoti nuk mund ta lejojë asnjë forcë errësirëse si të shkatërrojë ty nga jashtë, nëse ti nuk e lejon vetën. Çdo sëmundje e thellë shpirtërore vjen nga brenda. Nëse ti nuk e hap derën e zemrës, i ligu nuk mund hyjë dot. Ai hyn nëpërmjet dobësive tona. E çfarë do të thotë dobësit tona? Pasionet e ndryshme janë ato mënyra për të hapur derën e zemrës që të hyjë ai. Nëse ne do e hapim zemrën pikërisht që të hyjë Zoti, atëherë do kthehemi në popull të Zotit. E Zoti do jetë i pranishëm. Edhe aty ku është Zoti i pranishëm, nuk mund të rri diçka që është kundra kësaj. Prandaj dhe Shën Pjetri na porositën na thotë që ju nuk mund të jeni më si çishi dikur, nuk mund të jeni më si njerëzit e tjerë. Nuk mund të jeni më me hipokrit. Nuk mund të jeni më i gënjeshtar, nuk mund të jeni më shpifsa. Thashë themë xhi, e gjithçka tjetër që ndodh. Është dini për shkak se sa qejf ka njerëzit thashë themet. Thoj diçka për thashë themë gati janë dëgjë. Për gjëra të rëndësishme nuk dëgjojnë. Dhe shumë kumti plot, një histori e treguar nga Demosteni. Kur Demosteni në Athinën e vjetër, Demosteni donte ndërgjisonte Athinasit për rrezikun Maqedonas, sepse Filipi i Maqedonisë kishte pushtuar një pjesë të madhe dhe po ia afroi edhe Athinës tani. Shkonte në Areopag, ju fliste aty asnjë se dëgjonte. Dhe një herë përdori një truk për të mbledhur njerëzit. Dhe i thot burra Athinas, dëgjoni thotë do ju themi histori. Ndaluan ca njerëz. Thot një Athinas do shkonte në Korinth. Dhe s'kishte gomar. E shkoi tek njëri për të marrë gomarin me qira. U mbledhën akoma më shumë njerëz. Dhe pasi e mori me qira, këy tha unë ta jap, tha, po duhet vidhë unë me ty. Akoma dhe më shumë njerëz. Miri thot, edhe fillon të hesnin. Kur rritën mes ditë, vap shumë e madhe. Dhe këy donte të pushonte, këy që kishte marrë me qira gomarin, edhe ndaloi, e donte të ulej në hijen e gomarit. Po mbush plot ajo, sheshi. Po i Zoti i tha, jo, thot, unë të kam dhënë gomarin me qira, jo hijen, takon mua. Kur pa njerëzit plot këy, ndali këtë bisedë, filloi të thonte për këtë rrezikun. E turma bërtiti. Më lere ato thot, kush ndëjtin hijet gomarit? Kur e dëgjojmë këtë historinë e qeshit, e shpesh herë ne jemi në këtë pozicion e turmës. Dëmdim, thashë themet kota, qa tha ky, si u përgjigje ai, ku shkoi kjo, ku shkoi ai. Të gjitha këto gjëra nuk na ndihmojnë. Sikur të dim gjithë historitë, duke filluar nga Adami dhe ke njeriu i fundit, nëse do kemi asnjë dobi nga kjo gjë, ne nuk ndalojmë këto gjëra që janë esenciale për shpëtimin tonë, po ndalojmë këto gjëra si përfaqësore. E kjo është një nga kurthet e tjera të ligut për të shpërqendruar. Është shumë lehtë mund të shpërqendrohemi. Dhe Shën Pjetri ne kërkon këtë që mos jemi si tjerët. Po të fillojmë të sillemi si një popull i Perëndisë. Se si mundet një krishterë të shpifi kundër tjerëve? Tjetë dësha keqës ka shqit tjerëve? Si mund jetë Zoti i pranishëm në jetën tonë, që ofse në bëjmë të gjëra? Fillimisht duhet kuptojmë që diçka është e shtërmbruar tek ne. Së dyti, duhet përpiqemi ta drejtojmë. Drejtimi nuk mund bëhet dot vetëm me forcën tonë, por me praninë e Zotit. E Zoti e jep këtë si dhuratë, vetëm kërkon nga ne që të hapim derën e zemrës, e ta pastrojmë zemrën tonë. E si pastrohet zemra? Zemra pastrohet në një proces shumë të gjatë. Fillimisht vjen dëshira për ta pastruar. Sepse ka shumë njerëz që nëse nuk kanë dëshirën për të larguar nga vesi, nuk mund të largohen dot. Gjithmonë fillon me pranimin. Që njeriu pranon një pasion të tij, një vesë të tij, dhe pastaj fillon largimin nga ajo gjë. Nëse do Zoti dëshoi dëshirën tonë shumë të madhe, do na ndihmoi për ta realizuar këtë gjë. Historia e gjatë e mira shenjtorëve këtë gjë ka treguar. Shenjtorët ishin njerëz si ne. Nuk shkruan shumë publike letra hebrejve, që shenjtorët ishin njerëz si gjithë të tjerët. Elia u tram, një tjetër kishte këtë gjë. Por ndryshimi është se ata njerëz vazhduan. Edhe gjatë kohës që mund të jenë rrëzuar në ngriheshin përsëri, nuk rrinin atje duke vajtuar, pse ran. Kjo vjen nga një dëshirë shumë e madhe. Nëse nuk jetë dëshira e madhe, nuk do realizohet. Kush don shumë, thot proverbi, bën shumë. E kush do pak, bën pak. Nëse ne do kemi dashurinë shumë të madhe për shpëtimin tonë,
e duam Zotin, pa dyshim që do realizojmë të gjithë. Atëre, ndoshta do bëjmë realisht një komp i shenjtë, një popull i shenjtë, si shkruan Shëmpjetri, e do bëjmë një popull i Zotit. A nëse bëjmë një popull i Zotit, ne nuk do shpëtojmë vetëm veten, po do shpëtojmë edhe shumë njerëz rrotull nesh. Martirët, me shëmbullin e tyre, shpëtuan shumë njerëz të tjerë, jo vetëm veten e tyre. Duke u bërë njerëz të shenjtë, ata shenjtëruan dhe njerëzit që ishin rrotull tyre. Është një episod shumë i bukur nga jeta e Shën Nikodhimit, dhe vitkuqit. Dhe unë s'po i tregoj historinë e gjatë jetës tij, por kur u kthye përsëri në Berat e dëshmoi për besimin që e kishte mohuar, i kërcënuan, e torturuan, e hudhën nga muret e kështjellës poshtë tek shëmbejt. Dhe atë ditë kishin ardhur tre përfaqësues nga tre fshatrat e Beratit, të lodhur ndoshta nga taksat e shumta që të ktheheshin, të linin besimin ortodoks e të ktheheshin musliman. Kur pan qëndrimin e madh, e të fortë të Shën Nikodhimit, që nuk u dhimb as jeta e tij për të mbrojtur besimin e tij, u kthyen përsëri. Akoma edhe sot këto tre fshatra janë ortodoks. Një që do të nëse dikush do shenjtërohet, do ndriçojë dhe njerëzit që janë rrotull. Ka shumë errësirë shpirtërore sepse s'ka shumë dritë shpirtërore. A ne jemi thirrur gjithë për të bërë një dritë shpirtërore sepse shenjti është ai që ndriçon. Edhe njeriu ndriçon kur është i pastër nga brenda, edhe pa qenë i ndërgjeshëm, por që ndriçon. Nga ku ndez dritën, drita ndriçon kudo. Sado që të ketë errësirë, drita do ndriçojë. E në rësirën e madhe shpirtërore që ne sot përjetojmë, drita e shenjtë është mëse nevojshme. E nëse nuk do jenë të krishterët dhe dritë, kush do jetë dritë? Si thotë Zoti në Ungjillë, tek Ungjilli i Shën Mateu, nëse drita tek ju është rësirë, sa e madhe do jetë rësira? Nëse ajo gjëja më e mira që mendojmë që kemi është e errët, sa më e madhe do jetë rësira jonë? Prandaj ne jemi thirrur për të shëndëruar e për ndriçuar veten e për ndriçuar gjithë njerëzit që janë rrotull nesh. Kjo është thirrja e gjithë krishterëve. Nëse ne nuk i përgjigjemi kësaj thirrje, kemi dështuar. E gjithë jeta e njeriu është një thirrje e vazhdueshme. Nuk ish thirrën të gjithë. Ateistët thirrën që besojnë, ata që besojnë të forcojnë besimin, ata që vazhdojnë shëndërit të bëjnë akoma më shenjtë. Ma di Shën Grigor Theologu thotë që dhe në jetën e përjetshme, njëri nuk do ketë një gjendje statike, po do kaloj nga lavdia në lavdi. E me që se përëndia nuk shtarohet kur, edhe njëri u sa do të rritet shpirtërisht, nuk shtarohet as njëherë. Qenja njërzore është një qenje dinamike, jo statike. Nëse ne nuk do shëjtërojmi, do fillojmë të bijem poshtë. Nuk mund qëndrojmë neutral. O do në gjitemi lartë, o do rëzojmi poshtë. Në gjithë është lartë nuk është letë. Ja, edhe ku lëshojnë shpesher raketat që dëshkojnë, do energji shumë të madhe për të ngritur. E njëjtë gjë është edhe në jetën shpirtërore, do energji shumë të madhe. A kjo energji e madhe është një energji që mund të vijë vetëm nga Perëndia. Vetëm Zoti mund të japi këtë lloj force, hiri i shpirtit të shenjtë që të ngjitemi sipër. Për ndryshe, ne do fillojmë të bijem poshtë. Nëse do largojmë hirin e Zotit nga jeta jonë, do fillojmë rënien tonë. Prandaj dhe Shën Simeoni, teologu i ri, në një lutje që lexohet para kungatës, nuk e di sa njerëz mund ta lexojnë, se njerëz mund të jesh dhe klerike e lexon kështu po se ke mendjen, ë? Thot diçka shumë të bukur rreth kësaj gjëje. I lutet Zotit dhe i thot që ta mbajnë hirin e tij. Që ai ligu thot mos më gjej thot larg hirit tënd të më rrëmbej. Sepse ai mund të rrëmbej vetëm kur ne ndodhemi jashtë hirit Perëndisë. Aty ku është Zoti, nuk mund të jetë i pranishëm. Sa herë kapemi ne, kapemi se kemi larguar Zotin nga jeta jonë. Dhe çfarë do të thotë kemi larguar Zotin nga jeta jonë? Do të thotë që ne bëjmë një jetë jo më sipas vlerave që vijnë nga mësimi i Zotit. Prandaj do thash pak më parë, si mund të quhet një krishter që është dashakeqës ka shitë tjerëve, që merret me thashë thajme për tjerët, që gëzohet kur tjerët psojnë i fatkeqësi, që shpif kundër të tjerëve, s'mund të jetë dot i krishterë. Njëri tillë nuk mund të jetë dot i krishterë. Prandaj është një detyrë e gjithë secilit nga ne që të largohemi nga ambiente të tilla se janë të helmuara shpirtërisht. Ju tregoj përsëri shumë njerëzve një histori tjetër shumë të bukur. Erdhën disa vizitorë nga Aleksandria për të vizituar Shën Paisin e Madh.
një nga sketët më të mëdhej, e një nga njerëzit më të thellë të jetës shpirtërore, dhe filluan të flisnin kundër kryepiskopit të Aleksandrisë. Kur dëgjoi këtë, Shënpaisi u ngrit dhe doli jashtë nga qelia. Ju tha atyre nxënësve që qerasini për të plotësuar ligjin e mikpritjes, dhe iku, prit, prit këta, ai s'ardhi fare. Kur larguan këtë, u kthye. Dhe pyetën nxënësit i thanë, "Aba, pse ike thotësh?" I ka tha që të shpëtoj veshët, mos me lmojnë, thot nga fjalët e tyre. Kur njëri ka që shenjt, ishte i kujdesshëm, që mos helmojshin veshët nga këtë fjalë, sa më shumë mund t'jemi ne, për ne në pëlqenë. Ja, filloj njëri të thoshe, more vesh për ditë, prirë veshët gati. Këto gjëra nuk në ndimojnë, janë ambjente të helmuara, sidomos në ambjente kur shpifet kundër tjerëve, thashe theme, gjëra, dal nga dal, smuresh edhe vetë. Me të drejtë, shkrimi i shenjtë thotë që gjua e shpifësit vret tre vetë. Vret atë që shpif, vret atë që e dëgjon, dhe vret atë vetë personin që ka shpifur. Nga këto gjuhë e nga këto ambiente largohuni, sepse janë të helmuara shpirtërisht. Ju e keni parë për shkakun ku ka helmime fizike. Veshin ato maskat, vishen me rroba, që pikërisht për të mbrojtur. Po për helmimin shpirtëror, çfarë lloj maskash duhet mbajmë ne? Pikërisht për këtë gjëra, t'i largohemi këtyre ambienteve. Sa më shumë që t'i largohemi, aq më tepër fitojmë. Prandaj tregoj këtë historinë e famshme të Shënpaisit të madh, ku një shenjtë kaq i madh ishte kaq i vetëdijshëm për të ruajtur veshët e tij nga helmi i fjalëve, sa më tepër duhet jemi ne. Nëse do sillemi në këtë formë dal nga dal, dëshira jonë do filloj të shtohet për dëgjuar fjalët e tjera, për dëgjuar fjalët e Ungjillit. Sepse qenia njerëzore nuk qëndron bosh. O do jetë Zoti, o do jetë i Ligu. Nëse jemi thirrur që të jemi popull i Zotit, duhet zbatojmë dhe fjalët e Zotit. Ne duhet zbatojmë mësimin e tij. Ai që më do mua, thot Zoti në Ungjill, i ruan fjalët e mia. Ne nuk i ruajmë fjalët e tij sepse nuk e duam, ose e duam shumë pak. Jemi thirrur për t'i ruajtur këtë fjalë, sepse fjalët e Zotit do e pastrojnë zemrën tonë, e do e pastrojnë shpirtin tonë. Fjalët e Zotit në vetvete kanë fuqi. Është një praktikë në Kishën Ortodokse që kur lexohet Ungjilli, shpeshherë shumë njerëz shkojnë qëndrojnë poshtë. Sepse besohet që vetë fjala e Ungjillit ka fuqi në vetvete. Nëse ne i hapim veshët për dëgjuara, fjalët që përmend vazhdimisht Zoti në Ungjill që thot kush ka vesh për dëgjuar, le dëgjoj, këtë do thot. Nuk do thot për atë që janë shurët që s'dëgjojnë fjalën, por nuk e dëgjojnë atë gjë, nuk e zbatojnë, nuk i binden asaj fjale. Edhe ne jemi thirrur pikërisht për këtë gjë. Dëgjimi i fjalës është procesi i parë. E dal nga dal, duke u bindur urdhrave të Zotit, do kthehemi në popull të shenjtë dhe në popull të Zotit. Faleminderit.